zjedhjeve të parakoshme është çështje aktuale dhe është kritikisht normale. Nuk është diçka e veçantë për një subjekt opozitar të kërkon e zjedhjet parakoshme edhe të ketë argumente bindëse se vendi duhet shkon e zjedhjet. Në kuptohet ne si Lëvizje Besa, disa herë kemi potencu qëndrimin tonë, se jemi pro zjedhjeve të parakoshme, për shkak se me të vërtet vendi kalon në periudat vështira, me cilën qeverisja realisht aktuale nuk tregon kapacitetin e dur që të balafaqohet, domethënë me probleme dhe me sfidat, si në aspektin e mbrojtjes, domethënë rreth problemeve ekonomike, sociale, arsimore, tu ka edhe pengesa në integrimet, domethënë evropiane. Dhe nuk kuptohet, ne vlerësojmë se vendi duhet faktisht, i duhet një sfidë zgjedhore, i duhet një rikomponim i ri, domethënë, i skenës politike, por shkak se brenda këtyre dy viteve domethënë ka ndodhur shumë gjëra për cilën ajo që ishte zgjedhje viti 2020, domethënë është i kalu. Dhe prandaj vlerësojmë se është momenti domethënë që çkohet zgjedhje, ne edhe zgjedhje lokale si subjekt politik dolëm vetë, tregum kapacitetet tona, tregum mundësit tona se vetë vlim shumë, edhe prandaj vlerësojmë se edhe zgjedhje tashme, domethënë që vlerësojmë se do jenë të parakoshme. Shkojmë si subjekt vetëm, për shkak se vlerësojmë se kemi kapacitet që zgjedhjet tashme kemi domethënë sukses në ato zgjedhje dhe Lëvizja Besa domethënë gradualisht tregon se subjekt që është në rritje, është subjekt që etablon skenën politike në Maqedoni, tash ka kriju edhe përvojë parlamentare dhe përvojë në udhëqen institucioneve lokale dhe vlerësojmë se gjithë kjo është e mjaftueshme që ne besojmë edhe të vlerësojmë se mund të ecim domethënë rrugës ngritjes tonë si subjekt politik.